Falënderimet i përkasin vetëm Allahu të madhëruar, vetëm Allahun falenderojmë, dhe vetëm për Allahu të ndimë kërkojmë, pa ashe Allahu dhe bekimet e ti, që ofshim i profetin tonë Muhammedin a.s. Beteja e bedrit Dita e gjumas, 17 Ramazan Dita, kuru përbalën e drejta dhe vërteta me të kotën, atë dit e kota u shduk, u azjesua dhe vërteta dori në pahë, dhe triumfoj. Në betjen e madhe të Bedrit. Në fillim, në ditën e 8 të Ramazan të vitit të 2 të Hijrëtit, muslimanët kishin dalë me qëllim që t'i bënin prit karavanit të Kurajshëve, i cili vinte nga Shami me në krye e Busufianin. Ai u njoftuar për planin që kishin muslimanët. Dërgoi lajm te Kurajsht në Mekë dhe i thirri ata që të shpëtonin pasurit dhe mallrat e tyre. Ai Ebu Sufjani pati mundësi të ndjek me karvanin një rukë tjetër për të shkuar në mekë, dhe i lajmëroj kure ishet për këtë ndryshim, por Ebu bu gjehli kishtë për luft me mëndimalsi dhe vetëpëlqim. Profeti lafdërim dhe pa që Allah o qofshmi të të u drejtua drejt bedrit, dhe si pas u gjërimit të njërit për shokve të ti, unë dalën të burimet e ujt, që ujt të ishtë në zotërimin e mësëmambe. Profeti, lavdërimet dhe pashë Allah o të qofshin për të, e luti Allah o në lartësuar, o Allah. Nëse këj grup i musliman shkatarohet, e vdesin sot, nuk do të ketë në bifajqen e dheut njërës që të të adhurojnë. Dë grupet u takuan dhe filloj lufta midis tyre. ku muslimanët triumfuan, fuqishëm, edhepse ishën të pak të numër. U vranë 7 vjetë për i dhe u zunë robër 7 ditë të tjerë, ku shumica ishin komandat të tyre. Prej të mirave të ti triumfi të math, ishte forcimi mësimanve dhe ngritja e pozitës të tyre më arabëve, u dopsua pozita e dhujtarve dhe dita e bedrit u shënua në histori, si dita në të cilën u dalua e vërteta nga e kota.